no tenis. Они все не сидят еще. Мне нужно. Я хочу все сюда. Мог почув офендель дрейт метир. Ditë si një ngjarje rënd, si e konstatuat pakon, rreth cilës orë? Rreth orës 8:30 dola nga shtëpia, po është një pakut dëshirë. Ne mërova policinë edhe kaq. Keni patur konflikt apo presione gjatë kësaj periudhe? Absolutisht, në asnjëri s'kam as konflikt as vëllai problem. Nga se dyshoni, lidhet kjo ndoshta me detyrën tuaj si tek vllaznia? Le të lëmë organeve kompetente, se më kompetente i nuk të më konflikt ma si njerë, jasë i lojtë problematike. Njerë i lirë dhe dështë të i lirë. Keni patur kërstime, presione, ose qoftë edhe mesaje ndryshme në televizi? Faktën, nga burime që kemi, ne edhim që kemi patur gjatë se kohë, nuk edhi sa i keni denunsuar ose thënë publikisht. Jo, s'kam pasur si lojtë problematike, kam kërku njerëzit sqarime, i kam sqaru edhe kaqë. Sqarime për shfarë, për shumë? Po, për shdo aspekt, në dhe me sport, nësë s'ka më nëse dhe problematike tjetër. Kush ka pos në sjerim e kam sjerim? Dëshoni se kjo lidhet me aktivizimin e militarve të vllaznia? Ose futjen e personave tjerë të vllaznia? Si jam mund të tutem, unë jam personi përgjec për mërvajtën e punës. Formacionin e ban edhe stafi të punës bashkë me drejtorin sportiv. Gjëgja është ban bazë të strukturës që kena në klubin e futbol vllaznia. Unë kam kënë i detyrum në plëcu kërkesat e drejtuesve të klubit. Keni një apel ndaj një lloj presioni që ju targoni nga administratori i klubit Vllaznia? Ju trem kjo? Unë ja absolutisht do të vazhdoj detyrën, do të jem edhe sot dem nation duhet të marr pjesë në orën 7 maj që zhvillohet me të votën. Vazhdoj jetën time të përditshme. Meqense tek Vllaznia ka patur vazhdimisht të tilla probleme sa i përket presioneve, keni një apel ndaj organeve të drejtësisë për ta mbyllur një herë mirë këtë kapitull tek kjo skuadër? Unë mendoj që kjo nuk pa fol organet kompetente, na s'kena pse i vëmë një etiketë. Nëse është në marrëdhënie me sportin, mendoj që njerëzit kriminalët apo çdo pjesë e strukturës kriminale duhet mendoj të largë sport, le të lejojnë qytetin e Shkodrës të bëjë sportin jetën e vet sportive, sepse ky qytet ka nevojë për shumë gjëra. Ju trem kjo ngjarje? Absolutisht, ja. Absolutisht. Të vazhdoj që në atë jetin të me të përdiqme, aktivitetin privat, familjes të me, që nuk në kremë, ose fi, në Shkodër më kanë përdiqme, në Tiranë e gjithu. Qëfar do të thokë? Ose fi gjo, jëmë njëri i djetë, edhe mos kësa në gjari. Falemderit. Këllutë. Shumë falemderit.